një e zotrin. Sot këtu jemi të buar për të rikujtuar më të dashurit tanë, që dhanë jetën për tokën mëmë, tokën e Kosovës, që në sot falë tyre e gëzojmë liri. Inderuari kryetari komunës, zotri Imri Ahmeti, të dashur prind të dëshmorve dhe martirve të komunës sonë, nën kryetar zotri Seferta Sholli, kryesuese e kuvendit zonja Vlora Limani Ajmuni, drejtor të drejtorive të komunës sonë, invalid dhe veteran të luftës së UÇK-s, këshilltar të asamblesë komunale, përfaqësues të policisë së Kosovës, përfaqësues të subjekteve politike, të mediave, përfaqësues të bashkisë islame, drejtor të shkollave të mesme e fillore dhe ju të gjithë të pranishëm të tjerë. Faleminderit që sot po na nderoni në Akademinë përkujtimore të martirëve të organizuar në Komunën e Libjanit. Kujtimi për dëshmorët është kujtim për dhimbjen, por edhe krenari, sepse gjaku i të rënve brez pas brezi, derit e lufte a UÇK-s janë bazament më i fort i liris, që në sot për e rëzojmë. Pa humë burko, para se dëftoj kryetarin e komunës, zotri Imri Ahmeti, juftoj që të nderojmë dëshmorët dhe martirët e kombit për gjakun e derdhur me një minutë heshtje. Lavdi.